Përshëndetje, përshëndetje miq. Që gjithë na ndroi koha se na mbyti shiu, na mbyti. Jo, unë kam një pyetje për ju. Vjet më thonë drejtën unë nga plazhi, bona një kërkesë dhe thashi të hydhe unë konkurencë për kryeministër se gjitha njerëz, a kuptoj, po konkurenca ishte shumë e madhe dhe unë nuk fitova gjë. Tashi partia ime ka zgjedhjet. Edhe po du t'ju pys, a thu kisha hydhe unë për me konkuru të këto zgjedhje për partinë time? Mjebni më thorim, rëlla, jam pjek unë për shemull që mund të hymë politika, për nuk jam pjek. Pash, zotit se e kom merak, më boni në i komenta, ja vlek jo punë, për nuk ja vlek. Të lutëm.